Krejt i do me punu, tonat mjerë. Aj, që s'do me punu me nejtë kokër shpinës, nuk ka kërkun hiq. Nuk prej kërko as Gjermania, as Panamon, as Kosova, as kërko. Po shkon me livru, a? Po, me livru, me mjellë. Mirë, jeta është e mirë, veç punë po duhet me punu ka pak. Mirë me bujqësi, me blegtori, me krejt, po nuk kemi blegtori, tash veç me bujqësi, grunë kallamot që të mjellën, gënjeshtat. Si e kom kry shkollën 8 vjeçare, e 8 një jom tu mjellë, gjithë grunë kallamot, gënjeshtat. Bujqësinë e fortë e du, se tjetër sen s'muj me punu qëtë bujqësi e kom dasht prej kohës, po rinia, ma mirë, vetëm një punojnë, Le të punojnë. pa punë nuk ka. Po me bujqësi ti mbjell domethonë me vneshta, me grun, me Kallamot, misër, po me misër, speca bas. A po kofi ti hiq? Vallaj, tash me qito subvencione se ne, pak e përnen një muj, Po, pak, pak, subvencione. qato, veç pak. Na pe shohim edhe një bac këto. I nderum si je? Jena me kamerë, s'ka problem, a? Si je, a i mirë? si je, si je? Laureta, qysh po kalon, a muj me ta ngjit mikrofonin Po shtu? më, Qysh je i nderum? mirë, Po mirë. shkon me livru, a? Po me livru, me mjellë, pak grunë. Ti je banor i Samadrejqës, Po, a? po, Samadrejqës. Qysh është jeta në këtë fshat? Mirë, mirë. Mirë, jeta është e mirë, veç punë po duhet me punu ka pak. Edhe jeta mirë. Tash nuk jam që jam moshë e vjetër, po mirë jemi tu kalu. Sa vjeçar je më fal? 63. 63 vjeçar. Për 4 për 4. Po. Edhe po punon, domethonë Po, merresh me ja e morën mirë me bujqësi, me blegtori, me krejt, po nuk kemi blegtori, tash veç me bujqësi. Grunë kallamot që të mjellën, gënjeshtat, edhe mirë jemi tu shkua. E qysh ka ecë, për shembull, edhe me vneshta, me këto, qysh Mirë, ke si vjet, ti si vjet sena kje shumë e mirë, mirë kemi hecë, sa kemi mujtë me punu, me të heket rrugë, po. A mujtë do me Po, të me po, adole, po. To drithna po na marrin ta sillusat e mdhaj, edhe ka pak subvencione po marrin prej shtetit. Ne japin, ka 5-6 hektarë dhe i mjellin që. Ani shumë mirë se pak edhe shteti po ju Po, ndihmon, ndihmon, ndoshta po. edhe pse jo me zhvillu toka secili Që- ka na për po. fshatra edhe bravo që i punoni. Ja, qështu. Po, Samadrejgja, ka hiq banora, ka Ka, migru ka, njerëz. ja, ka. Am ka në shtetet huja edhe këtu kemi mit. Jo pas ashtu për afërsisht, po jemi, se unë për veti kom 5-16 antarë atjene, jo me 8 antarë këtu në shtëpi. 5-16 antarë Antarë i janë mërgim. në mërgim, 8 janë në shtëpi jemi. E djema kinë më Po, jashtë. 4. E, qysh është jeta atje, a e shku me vizitu Po, tash e jam konë ja vizat? 3 javë, nuk më pëlqej mu atje. Hiç s'pëlqej, Ja, mu jeta ma mirë këtu. Në E qa Bruxelles. s'pëlqej bac hiç? Po edhe gjuha nuk më shne me ditë, edhe s'ka me net badjava, unë jam mësu me punu, veç punë. Edhe Po, nuk mirë. mujte me qëndru. Ja, s'mujta me qenë hiç, ja 2 javë kum net me urë me krejt. E qa po menon tash ti për shembull që po migrojnë njerëz, ti edhe vetë pas ke familje. Vallaj, me mujtë me kthy krejt ata, kënena, mirë bojnë, po zvin. Zvin, mas po e fëmijët zvin, e të tjerë nuk mujnë me ditë ato, se s'ka jetë atje në të mirë, se duhet. Për fëmijët, po, një pa mesa shka bon për fëmijët, po, a, për djemtë e mi e unë, mos s'kemi shka shkojmë anë. Mosha o bo tash, edhe s'mujna me punu sa si. A këtu mirë. E, a menon që ka marrë një kohë që ndoshta kanë më kthy se Ka mundësi, ka mundësi. E djemtë e tu, a kanë pas ndaj plane? Vallaj, ndaj plane diçka, kanë, me- po, di, po tash pi presin çdo ditë pensionera ato. Kur dalin pensionera ashtu, po duhet sot me më kon ka shtëpia, për më nimu mu, unë më nimu aty, e ç'të më shku. A të kanë ndihmu heq nderum, që sa Po, vjet mirë, të mirë, janë? mirë, mirë, mirë. Po këtu punoj unë, edhe një kom këtu, unë, me ato e arritëm më mirë se në gurbet. Mendon që është jeta më e mirë atje, këtu në Ja, Kosovë? këtu. Këtu në Kosovë. Këtu, ja, këtu, këtu. Çka? Ka të mirë. Vallaj, tonat, si thënë, këtu janë të mira. Tonat mira. Çka më thonë? Qaj që do me punu, tonat mira janë. Aj, që s'do me punu me net, kokër shpinës nuk ka kërkun hiq. Nuk prej kërko as Gjermania, as Panamon, as Kosova, as kërko, s'namon. Tash Ashtu ti pe menoj njerëz të fush me lule, kur shkojsh atje të presin me Ja, ja, qele. ku kam, po me lule. Aty që bëjshem një kohë sa bole, një e gurtë dhe ikin punë, sa bole, në darkë, tash me si jo me fëmijë, ja bon darkën. Reja aty në një pa mesë, edhe një. Sa të Edhe shko. me thonë që çka pe atje ndryshe që ndoshta se ke ditë. Kur shkove atje çka pe ndryshe, që se menove që Aty ish veç që ish eni, qetësia ish ma mirë. Po, siguria, Po, qetësia, qato, rregulla. qato. Se për ka në punë, si ka në, si atje ku të shkojsh, duhet me punë. Pa punë s'ka. E në cilin vend e, i ki djemtë në Gjermani? Vallaj, nuk e di bash mirë, jo bon gjatë sherë, Jo, nuk e në di. cilin shtet po mendoj? Po në Gjermani, në Gjermani, po, në Gjermani. domethënë. Edhe ë, ata po mendojnë najherë nështë vjen i kuq edhe kthehen këto. Po, Po prapë edhe këto, çka mu kthy, do me thonë, mundësi ma po që ta pak, trit, një pa mesat, një, kejt, atje kanë me, kanë me asi me, se dokumentet bjen bojnë, a me këta moshës ma të vjetra që janë, bërë ki kthehen me pensionera, kthehen pak, marrën një shkak. Fshatrat në përgjithësi nderuam janë braktisë Po, shumë. po, ja. Në këtë rast edhe Samadrexha Po, ka Samadrexha, pas po, shumë ja, ka, banorë. ka, bilem, banor ma shumë se Samadrexh, asë një fshat nuk ka për mërgim. Kejt, ka me Sllovenie, me Gjermani, Zvicër, Italie, kejt janë. Ishte një fshat shumë i madh, Po. shumë interesant, kish shumë kafe, A, kish shumë- Po, ka, kish to, ka, markete, kejt ka. xhami, do me thonë gjitha i kishe Po. këtu në këtë vend. Ja, si. Po pak i njerëz gjatëm na dhe tashti livadet e këto as nuk po na i lop ose diçka nuk po merren as me blegtori. Pak, pak mirë, Pak. pak. Pse i nderum, po menon që ka ardhur që kjo kohë që se tash Po është tash rrit si mosha vlera jeme, e si mosha lopëve. jeme, dy tri copa mi pas, muj mi mi asi, Mi po, po problemi te shimit, te drisit, te unë, po duhet këtë mi, mi angazhua. Pa pas dy tre vetë, po muj vetë. Një një, shka me bo, ai këtë teknikë edhe në bo, po gjinë s'përkimet me teknikë. Qatë. Po edhe janë largu njerëz shumë prej Qa? fshatrave, prej Po, ja, po. Këtë ta A e trit. keni mendu që kam ardhur kjo ditë? në Kur hiq se ku menu? S'ku menua, ku më thonë djemtë e mi rrinë tu, po, veç, po, unë jam prej dhe babgjyshi i tyre djemët mi në gërbetu. 60 vjetë, 70 po. Po ajo konë Sllovenie, ta ka të më joshe, 5-6 më joshe rrike dhe vite. A tash mo ka një vit nuk po vinë ata. Po çka kemi nu? Tash po na mon vendi ynë. Se i tash po duhet në një kohë asi. Dhe po dojnë ma, ma tepër sigurime atje, këtu s'ka sigurime. Kemi bështirë me pas një sigurim të vogël, një mund. Po me bujqësi ti mbjell, do me thonë me vneshta, me grun, me, me Kallamar, misër, po me misër, shpejtë bas. A po ka fitim hiq? Vallaj, s'ka me thonë. Tash me qito subvencionet e në, pak e për në një mujnë. Po, Pak, pak, subvencione. qato, veç pak. Se qera, qera këtë me tona po du me ble, sa kemi. Veç tash ka pak shtrejt, fora shtrejt, tanë tona ku bi shesin pak ma, ma lje për në lje. I nderum, ë, që sa ku merresh me bujqësi? Ma në mene gati të jetën. Gjithë jeta të ka Gjithë shku të jetës, mbe, po. të merr me... Si e kom kry shkollën 8 vjeqare, e tek një jom të mjellë, gjithë dëmë me kallamuj, neshta, qëto. E, a i ke ronë e herë pishmon është ta që merresh Jo, me kurrë. Puna të pëlqen. Unë bëshirën e fortë e du, se tjetër sen s'muj me, me punu që të bëshirë kom dash prej kohës, edhe që tu kom Je rrit, do me thonë, Që to me jam qëtë rrit, punë edhe... po. Edhe në mo nuk e, nuk e sheh veten jashtë. Ja, e, këtij. Po, po a i kishe sugjeru dikujt më mirë me këtë punë, do me thonë. Qa i kishe thonë rinisë sot? Se për shembull rinia sot ëm, po shkojnë ma kaporet e shpejta e kështu. Shumë pak ë, po dojnë më mirë me punë blegtorisë e bujqësisë. Po nuk ka fort shumë e sot, jashtë që si kohës tonë, se të rrit, djalin e kom, punon si mjeshtër, punon shtëpia, punon që asine, a nuk mund më marrë me mu. Po pse nuk mund më marrë me Se punë? I fort, pidel, po. pi, po, po, pidel ma tepër anina, se me bëshi, djalit. Ashtu po thua. Po, edhe me Gjermaninë e shtymi. Edhe me Gjermaninë, E të... këtu djali i vogël do i, Jo, i treti i është, treti i treti e po, ki në Kosovë. Kosovë punon, me E gjithë punon familje. ndërtim? Ndërtim, diçka? po, ndërtim. Edhe, edhe po thu që rrogat shumë të mira. Po. Se Edhe, po, për një punëtori i djalit tem, po e merr 1000 euro. Të mitë atje si del 1000 euro. 1000 euro, do me thonë me Muj. rrugë këtu në Kosovë, Muj, po, me ndërtim. po me ndërtim. Si, mi, si punëtor, po të më ata mjeshtit jonë, ata vete dhe heqin punën. Që. Edhe këgja pare, 1000 euro, normal. në- Po dhe, për një pak punëtori te, nuk pak është ai, asi pak që shtune edhe të bëhet. këtë. Sa për shembull ka i rrogat janë shumë të vogla, kështu në përgjithësi në krahasim me çmimet. Ja, po. So, po po prap po më vjen mirë që djali yt po e merr ka një rrogë goxha të Po, kënaqshme. ja, të kënaqshme shtune, po. Edhe të fëmijët vetë, Sa nuk herë është. një javë ka pushim? Një herë një javë. Po, një herë një javë, Një një herë një javë, javë po, një pushim, javë. po. Fëmijën këto i ka. Tu ka. I nderum po thu që mundesh me bo një jetë këgja të mirë edhe këto. Nëse do me punu. punu? Po, apo menon që po punojnë sa duhet? Po punojnë. Po, po, po punojnë, po punojnë. Po punojnë. E i nderum unë secilit ja bëj një pyetje edhe ti a ki një mesazh për fund? Një pyetje të fundit, do me thonë, e kam shtu një mesazh për rininë. Kujt po ja jep një mesazh? Po, që po ja për rinisë, po rinia, soll një të punojnë. Tjetër sen, s'kom çka me thonë, ma, ma mirë. Vetëm një të punojnë. Le të punojnë. Po, një vetë punë, pa punë nuk ka. Deshta me të pytë edhe diçka, ku e sheh të ardhmen e Samadrexhës? Ku e sheh Samadrexhën pas disa viteve qështu qysh është, do me thonë? A e sheh hala me mërgimtar të kthym, apo secili... Ja, për më kthy... Për më braktisën, më braktisën, për ato po, se po qijet e një veç, si për kënë shkollën, ikin, dalin, për kënë një jetë pak ma të mirë, po, s'kan me mujtë me arrit ato. Prapë kanë më kthy këtu. Po thua? Po, 100% ato. Mm, Dash një thot e, e shoki jem çka do një thot, unë po thom që nuk... Unë s'po menoj bash qështu se tash secili... E shush, edhe, Po, po shpresoj shumë fjala jote, po, po shpresoj që shkon n'veshin e duhur dhe... I nderum për mu kja shumë nder edhe knaqësi me bisedu me ty, faleminderit shumë. Kaloni mirë e punë të mbarë ty. Faleminderit.